Akuzave se presidenti po shpërndan dekorata pa kritere, Ilir Meta ju përgjigj nga Vlora, duke nderuar 5 dëshmorë të luftës antifashiste nacional shqirimtare, teksa për mediet rendit sakrificën e tyre për vendin. Është në bazë të meritës së atyre që kanë kontribuar në gjitha fushat. Por shqetësim për kreun e shtetit janë zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Edhe pse nuk ja ka përmendur emrin, Meta shigjeton afrim qendrën për presionin ndaj zgjedhësve. Siç është tu me banditin importuar nga Siri, që ka ardhur vetëm për të bërë presione dhe për të keqpërdorur administratën për blerje votash. Për të rinjt dhe votuesit Vlonjat ka një thirrje, pjesëmarrje masive në zgjedhje dhe për të ndaluar vendosje në një diktature. Mbi gjitha i ftoj të gjithë qytetarët e Vlorës që të votojnë për kandidatet dhe për kandidatët që luftojnë më shumë korrupsionin. Për të denoncuar shkeljet në ditën e zgjedhjeve, apo edhe për rastet e shitblerjes së votave, presidenti ka krijuar një platformë ku premton ruajtjen e identitetit.